Flasim fillimisht për partnerët e huaj në vend, të cilët nuk i pranojnë pamjet që vijnë nga parlamentit përsëritur prej disa javësh. Në fakt, të gjithë i kemi parë. Do të lidhemi drejt për drejt me kolegun Isami Zyraj për një përmbledhje të përgjithshme të asaj se çfarë ka reaguar trupi diplomatik në Tiranë dhe se si e ka përcjellë këtë situatë, me sugjerimet për ta kaluar atë. Isa, përshëndetje, linja për ty. Klodi, të përshëndes edhe unë. Një ditë më parë, në fakt, ishte ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ambasada e Britanisë së Madhe dhe ambasada e Gjermanisë që kanë reaguar të shqetësuar mbi zhvillimet e fundit në parlamentin e Shqipërisë, ndërsa ditën e sotme ka reaguar edhe delegacioni i Bashkimit Evropian, i cili përmes një deklarate për media shprehet edhe delegacioni i shqetësuar, ndërkohë që Bashkimi Evropian thuhet në reagim i rikujton se një parlament funksional që ushtron një rol efektiv mbikëqyrës dhe legislativ është një shtyllë qendore e procesit të antarësimit në Bashkimin Evropian, ndërkohë që delegacioni ka bërë thirrje për dialog palëve politike e që të përfshihen në një dialog konstruktiv sipas tyre dhe gjithë përfshirës në parlament, i cili është në interes edhe të qytetarëve shqiptar. Kujtojmë këto se ditën e djeshme, ambasada e Britanisë së Madhe dhe ambasada e Gjermanisë kanë qenë mjaft të qarta, duhet thënë, reagimin e tyre duke theksuar edhe një herë që parlamenti ka një rol mbikëqyrës sa i përket qeverisë dhe ju ka bërë palve thirrje për dialog dhe që të bisedojmë njëra tjetrën që në këtë mënyrë për të kthyer funksionalitetin e plot të parlamentin dhe debatin konstruktiv duke theksuar mbikëqyrjen që parlamenti ka për detyrë të bëjë qeverisë. Ndërkohë këto disa i përket të dhënave që ne kemi mundur të mbledhim nga burimet tona, të paktën deri në këto momente që ne po flasim, nuk ka pasur asnjë tentativë nga Partia Socialiste, por edhe demokratët e opozita duket se janë të heshtur për sa i përket shtrirjes dorës njëri tjetrit për një dialog, për të nisur një dialog që do të finalizohet ndoshta me një marrëveshje mes dy palëve për të kthyer funksionalitetin dhe normalitetin në parlamentin e Shqipërisë, pasi duhet të theksojmë prej datës 19 tetor të këtij viti, pothuajse asnjë seancë parlamentare nuk është bërë në mënyrë të rregullt dhe normale, ndërkohë që komisionet parlamentare janë zhvendosur të gjitha online për shkak se deputetët e opozitës kanë pamundësuar funksionalitetin e tyre. Ndoshta në orët në vim ose në ditët në vim pritet që realiteti të ndryshoj, por e gjithë kjo varet edhe nga vullneti i partive politike, nga vullneti i majorancës konkretisht, ndoshta për të rinegociuar ose për të biseduar mbi tre kërkesat që ka opozita, Klodis, që janë kërkesa për ngritjen e komisioneve hetimore, për të cilat opozita thot që duhet të hetohen disa prej aferave ku dyshohet që qeveria është përfshirë, ndërkohë që një pikë tjetër mjaft e rëndësishme është ajo e komisionit të reformës zgjedhore, ku opozita e Gazmend Bardhit dhe Sali Berishës thonë që duhet të ndryshohet përbërja e komisionit, pasi si pasyre prej dy vitesh Komisioni Reformës Zgjedhore nuk ka dhënë asnjë rezultat që në fakt edhe kjo pikë u konfirmua nga Komisioni Evropian i cili fliste me kritika për sa i përket Komisionit të Reformës Zgjedhore në progres raportin e publikuar javët e kaluar, ndërkohë që pika e tretë është që mos ndërhyrja e Partisë Socialiste në punët e brendshme të Partisë Demokratike, konkretisht për sa i përket njohjes ose jo të kryetarit të Partisë Demokratike, i cili është një proces mjaft delikat sa i përket opozitës, një proces i cili tani më është vendosur edhe në të paktën tre gjyqe që janë të hapura në gjykatat shqiptare, duke nisur nga gjykata e lartë, por edhe gjykatat e shkallës parë. Tani më pritet ndoshta edhe një reagim i Partisë Socialiste për të parë nëse do të bëjë një hap pas, pasi ne kemi parë vetë kryeministin e vendit zoti Edi Rama, por edhe kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, të cilët kanë qenë të prerë për sa i përket komisioneve hetimore, duke thënë se nuk do t'i pranojnë të paktën me ato objekte që ka quar opozita dhe Partia Demokratike në kuvend, ndërkohë që përsa i përket Komisionit të Reformës Zgjedhore, Partia Socialiste nuk ka reflektuar për të bërë ndryshimet përkatëse në komision. Klodi? Kartë, mirë, sa falimderit për detajet që përcollën në studio, në pritjet në një reagimi që vështirëse do të jetë në fakt në kushtet kur vetë Partia Socialiste ka deklaruar dhe ka dhënë qëndrimin e saj për këtë çështje. Ishim me kolegun Isami Zyraj.